Nuti. Labinoti. A kom dezinfektuar me ufot? Ja, të lutem. Këri, faleminderit. Boftë mirë gjithëve. Thank you. Së mundu të një të rritë, sa më lojë dhe ka ti. A di s'pëdon supa? E, lapin të rrit zemra. Edhe zima shumë. Të rrit. Faleminderit, a. Faleminderit, më rrit. Edhe Inshallah sa ma shpejt me bien një darkë romantike për vllavit madh. Ha bukë la. Jo. O ti rrugë se më kam bukë i lapë. E lunë ka dhe supë, a më ki qëtë në pjata se veç met, dhe se do më veç Feel free. Qka the? Ka dhe supë, se do me qitë. Për supë po që e? S'di vallai veç bëllë e mirë këta. Seriozisht? Ja. Jo, në do, do pjata janë ka tre French toast, dhe s'do me më shumë. Living komplet hyge e ka fshi e lion komplet dalkadale. Më kallzoj qysh duhet. Bramten, a? Bramten, a dhe dikur, i pajon të ishat. Ka me qitë jashtë labin. Qa? S'ka këtë diskutime. Edhe thesha, arre mirë me labin, se na qëtë jashtë kja apet se më gajtë. Që qa bëmi? Wow. E hëngre. Shkum. E di. Ka djathë, ma e që djathë në A po dënë djathë? Ha bëni smoothie, a? Seriozisht? Ka dhe supë, ama vetë shërbim. Se s'do isha mi mushe me met. Që aty jenë pjata, aty ty është supa. Supa Bia. Faleminderit. Shumë faleminderit. Qysh dul bjella. Sallatën të lape ke qita? Kush e ka një pjatë me shumë French toast, Për ban pak. që që të Që një pjatë në tonë. A, Bia, this is yours. E mira, mo pak po më duket Ma e zemër. Qa me djathë? Po jeni ju me Lutem, janë të dalë pjajtë e tua, që ja ka mu shpijat e mbijes. Bof mirë. Ora burgë s'ka gjë, jo unë supë nuk du. Sa copa të bijes, katër copa. Pes. Bosh është faleminderit. Po ulem si A mu veç dy. Pak më ten. E, shka të ban dashnia. Pak më Që ten. ato votë që metën në fund, i bona për to. Ju bof mirë. E, dashnia ti mbyll syt, o lap. Dashni, dashni. Dikujna ja mbyll, dikujna ja qel. Supa ishe Ma mirë. be a? dolçja? Dolçja do vima nga buka po jo? Sa që s'po donë, Robert. S'po don, ha? S'të pas ka oj klët. Ai mram, pa ta mramin e kam mojt. Edhe mirë, na e din që Labinuti ka ba me qëllim se ka dashme qit jashtë drojt. Që e kom sa gjë ja. E di. Më vëdon supë pjatë. Ishte të ba? Me, me steak. Steak? Ka steak. Shumë e ka bo nalt. Tek që kanë pru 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 për shumë. A ke shti, a ke qitë edhe qenë? Jo. A ke qaj në farë steke, a ke... Çfarë steke ke qaj? Shumë i Në mirë. Zvicë, ja? Unë honga pesh. Drejt me thënë pesh, sa më Do pomodoro, sot. Jo, po, po. Mirë ke? Po. Okej. Unë mishin se prej ka hekë, a ke Po djathë s'ka gja. Po s'kena as djath, as përshut, as veç pesh kena. Ka suxhuk. Suxhuk ka dhe pesh ka. Po, ed è un... Fai ancora un po' di sujuk. Faleminderit. Faccio le focacce. Focacce con Me sujuk. Bello. Ja. Facciamo l'impasto insieme? Cas- Supa është shumë e mirë, jam rekomandoja pse po po pritoni më shumë. Njerëz ju bëft mirë, e mas qësaj, mas, mas i të hajnë, po qume pi bujnë punë të shtëpisë, okej, krejt bashkë. Me E, masi- fshis ndrohen. Masi foli kapitenia ju kisha lut, kuzhinës më pak më shumë gati se s'po muj as me gatu. As s'po mundem as me gatu se këtë end po janë gjitha. Ti nuk do t'i lajsh. Se kur isha unë vetëm. Nuk është puna jote, Milo. Qa është kjo? Këtë do ndihmosh ti? Ha? Va bene? S'ka lidhje, ti ja kam la vetëm. Pa vazhdi. S'ka as lugë. Qa si la unë isha unë pra? Me lajën të ajo Nita Benita. Janë tre veta. Edhe Arditi. Një të bëjnë të dhe. Tre veta t'i lajnë me radhë. Për veten tuaj, e? Në vajtë pasë shtëpi tuaj. Përse do ndjekin një rregull të vllajt madh. Është me pasur shtëpi tonë. Fakt. Biondo. Mangiare. E ju bëtë mirë mangiare je. Faleminderit edhe ty. Me vërë me çaj është Ti po ato? Për janë kamarire që edhe bën. ka edhe supën që kanë. Quse është shumë e mirë. Ka nevojë një lagë. A do ti kështu? Ku do? Unë du. Për marrë të janë kalit ushqimin. Jo, kush të mos Io già. Kush do më shumë Cucina suxhuk? che viene qui avanti. Meditate. Unë s'du suxhuk hiç. Si djalë jam i madh. Grazie, pak, grazie. Se ka thënë, sa është ti? Na ma ju për ditën. Plot. Kamarire. Edhe ka bën bukë mirë. Bia, don suxhuk? Edhe ty pa jeri dal. Finish. Okej, që don, because I don't eat it. Grazie, faleminderit. Okej. Hongra shumë. Pra, bën sallat prapa, ha? Do verdure. O, ti ushin duhet. Une dolce. Perché non ce ne avevo tante. Unë me a? Duket pak. Vallaj veç ufull se s'pi qetë, se po. Grazie. Po kjo han healthy. Shihet. A unë e mushi ufull. Sì? Non ti piacciono? Një moment vetëm. Kur nuk han gjona. Salat? E, Po jo. jo më duket, jo se s'moj e ha, se për një me po më bëhen shumë sene mas si ta ha. Po dhe se shkoj unë, sa herë të kaloj. Kam i bram bor. Po, e di unë. Sa herë të kaloj janë gjes. A i më viti me? Një herë ditë pa u vra, pa u... Pa, pa, Ai që kur ka ardhur vetëm shpejt. Vallaj, po më duket. Për me, na kanë zonë ato. Ato. Larkofshe. A mori sot. Ai do të se nuk jo. Jo, jo, asë nëse ja Alba ra 20 herë. Unë i du zucchini. Kam. Kush ka zucchini? Zucchini. Se ajo e... Jo, nuk është patlıcan. Ah, kungulleshën. Që po kungull... Veç kungulleshën. Lodi, ti ho lasciato le creme mani, quelle buone, un accendino. Dove ci sono le... Queste qua, calzini. Okej, amo, grazie. Prego. Tu unë i bëjke shumë eksotik, a din kështu buket eksotike. Që më sa shumë zucchini pas kanë qëllu Klodi. Thank you. Ka dhezme të madhe. Kjo është kur hajde bën e bujë, dropën të vetë. E nale ti. Edhe kuzhina nisi më kuq. Me njerë veshtë, kuq. Jeta. Jo të vazhdoj këtë kuzhina këtë. Ulem, mas buke. Mirë, bro. Edhe juve krejtë. Juve ju lumë shumë duhet kush e ka bo. Ky është shumë. Po, more. Shpjegan, Ku po e kina Dorë që do të di pastroni, pa shikoni që ku shpjegan bukt me Kush po na lo French toast? Merri vëlla çka të French prija. toast, buke buk. Hajde stop shi. Rrica me vetë. A do dikush tjetër? Edhe një copë kam vetë. Kjo e bani për hatën për nitës, kjo nuk e bani për vetë. Artit, i mendoj që prane. Edhe për veti edhe për ata. Edhe për vetë, a? Valla kush se kënaq vetën, Ti shikon të zeva, Artit. S'ka pa, ju barë dy muj. Edhe ti nxehet. Faktore lus. Sa s'kena shtu, s'ka kena pa. Qyre koma, koma. Sa s'kena shtu. Gorna kemi? E sa herë Unë ka pizza me mirë. Ej, qysh kam qenë të pi kafe. Unë në po do vetëm me menu Krejt kafe gjërat ka në zhëma. Edhe nëse pranoj, unë qaj, jam qaj që pranoj. Po, jam qartë. Edhe Ja nisëm me menu Sa ka flajta pi në. s'ka bo Pas të për vetë. natën në vinë në ma që ditën thu, po qa pas të menu. Seriozisht. Ka një herë unë duhet. Amo hygi ti ki fare. Se ti e dhezë motorin edhe së në unalti ma motorin. Shumë do detaje që në E bëni për mbledhje natën. Edhe një konkluzion. E çunat nisit me attitude krejt. Kjo është pikërisht arsyeja që unë e du shumë ekstremisht. Ja hangsh luks. E me hesme. Ore, luksin, pankreasin, mëlçien e zezë, ngjyrë vishnje, hini. O, prof e le pa organe, prof. Ha? E la pa organ, a? Apo do na lo sot gjos. Organe. Aha! Jo, po pa ka qef ja hon me zemër. Ajo, super. Valla hygi ti shka i. Ti heshtje i ban strategji. Edhe nivelin e ka shumë qef. Shumë osht. Shumë osht. O, E, po i duke killave, prapë brushku një e ka killaf qëllimin edhe ka fund. E që për gjumë, të po ma vetë, të hinë edhe me të po me Ne ta. të të jonë që ta. Jo, dheza e humbi kontrollin. Edhe kja ka bërë, tha, e, tha, dhe që është edhe strategjia janë, me tha, unë ty me të pengu me flaj, tha ti nesër mos me pas, fuqi me pas. O, jam vdekur, Qysh më dejt fshina, qa gjellë, ik. Lavanderia është nice, i vinë është me këqyrë, s'është që ka në sen. Ja me ka vinë me klike 20 minuta. Unë si të lirohet fshi sa ndodh gjumi. Pasha zotë. Edhe qatë gjomë du me Ej, pasu, masi se të kanë me përfundoni kuq. ushqimin, a mundi me shku prapë deri në lavanderi? Me këqyra ka naj sen, naj rob juja, se jënë tha do, ma, do sene. Për ndryshe, pak para projme të Olloj the. kuzhina, nuk o rroj. A, jo, këtë limona për peka sene sponsorave. Babi, babi që I gjujta majicat. Po më në i dashin 5 lajba dhe din qa për me të. 300 orë. O, zot. Jo, as Arditja as Venita atje s'kanë la. Valla ju. Për një me vetë e ka bonita. Kuzhinën. Edhe ka qitë Edhe këtë shumë senin në keq. vend, i ka palu gotat, lukt, pirun, Shumë pa, pa, pastër u kun kuzhina dje. Për me mbrojt vetëm. Mirë, shihet. Unë e pastoj këtu. Unë e laja. Po dhe jo, e se nguca, se hina në lavanderi, thash ape bon, Jo, thash jo, jo unë mirë, i sot, thash oh sorry. sot jam sot për me bo Benita çka kur gjo. kohë jashtë. Dje, dje u kanë e mërzitun tonë ditën. Pra, edhe kam ditë që një javë që kam më mërzit që është. Edhe ma herët, nëse s'po du se bati me. Bjerë dhe nuk ka të dim tash. Sa është, him na i lojmë, nëse është diçka tjetër. Jo bre se dhe unë e loj, se s'është fundi but. No, unë e hi po shëzë se kam problem. Sa është, Ti një moj ludus se Hygi për moj. So ka mune. Po Një living me pastru. Hykim një më. Ja, fshi një diçka. Se deshta me ba dhe brumin për me ba focaccia. Ta na bëni, me njënën kam hin Po, në me dhomë shkrejt gjumit unë, po, pastro, tana. me kamën e majt Po, hin që ne, bravo. me dorën e djathtë po në brumin e me dorën e majt me Tana i me baj, lojë. po. Okej. Qështu. Ajo ajo është taktika. Si zakonisht, ja gjithka. qitë në gojë dhe jo atë me dalë vetë. Në kanë tri. Jo, Po, do më thonë, Tjetër, po të vimet pak, se ke gjithanë. Po të vimet pak. Ky dje i thash. S'besoj që i dhimë qatë shumë. Interesant me pas diçka bukë, mi u qitë. Me pas dhimë, të shpo ndryshe, po ec. Po pse mos të dhim ta në ty? Po. Shumë. Mas je pove që ja të prove. S'ki, s'kem kur farë Ja, valla, edhe ma herët. Kontrollu, s'kem sa. Me zartitën e keme. Allah, vëlla, edhe pak ti shto, nuk ka prerë kry. Mu veç për një senë më dhime. Pas adresën, Ha? ku i shku që vesh. S'pe foli. Ani bre, mos fal. Jo, s'pe- jo se tani për një me po pa lidhje. Po dhe lind prap diskutimi, atëherë dalim prap të fol. Ju po se mirë, pa, pa, nuk fshe. Se të mirë? Kush o kush, kush o këtu, kush o kush. Na të thonë tortën Benitës, më thonë tortën Allah, valla, Aurorës. çfarë tillë më dola Po, pak po, jashtë. E i tash edhe unë si të. Ja, ki pi ma. Jo, e labi, do më thonë këtë këtu veç mi ta pastrua. A tha torta Aurorës, mi ti tha, "Hm, Aurora, a do të kuptoj atë? As dy sekonda shumë tha, jo po shumë e Aurora. Pep, Oj, mos e le me arrën se kam qitë premten kjo jashtë. Po, do t'i rri bre se s'ke nevojë. Tha, kryta, me qëta, tha, premten jashtë. Edhe i thesha Anitës, bre, mos të merr me të. Qitë jashtë, jabe. Kjo dhe po ka, si po del jashtë, po voton e po hin mrena, qëton shme dhe. Më mirë, se javën e kaluar. Ma i mira kanë javën e kaluar. Po leja ti për i ka. Breakfast of one. Javën e kaluar. Interesant. Po, shtu mara. Ti e din? A keni që të jashtë në herë? Po, kum bërë. Këtë ku na shkë. Unë kam i bosë një As nuk sot. i besas nuk merrem. Unë jam me zotin unë. Ka njerë Petrullakja. Menova që më thu për kangën tane, e ka të tregu prapë që më bëni TikTok. A, me prek. Po, ka, Edhe Eli ma ka thonë që ku del ka me bo një TikTok me prek. Nështë ja kam boz disa se kjo u dalë sa herë u dalë para kamerës. inshallah ma kam bo. Pse edhe ti që tash i the? Jo, kjo e pas ka bo, tha. Ma ka vjedh ide. Shumë ma, ti nuk e di ku Jo, ti ama tha. edhe dje, s'di çka kum thonë. Diçka kum thonë, diçka njëjtë si ti. Ke tu fol Ah, labi. Edhe sa a din kur del prej Bigut e pyeta, a ki me, a ki me bo video të fol për Big? Edhe tha po. I thash, okej, tha, që thash nëse fol për mu, fol tu e qit një trileqe. E unë i kum thonë, E kjo i pas ka thonë një Fol ditë para. Të e qitë një torte. Klikë edhe ju dyja. Hm? Nëse ishe i për fillimet. Kush o për një Nëse cigare shikon ma se me vonë? Klodi. Lutem hajde jashtë. Kam. Lima ki? Grazie. Cilat ka mën? O ti s'jep. Cigare. Më më është i sharu prej dosjane. S'ke njerëzve. Ja, Ai lypi. Se ti me Klodin juve, Po ma herët. na shumë po pak ma. Ku i lypa une? Nita, sa ku na e tha. Ah, po i thash ai keni cigare që më lypi çakmakun. Yeah, it's not a big deal, I ask for a cigarette. Ali dhe ka mën. Po dhe lidhe, po dhe më ja lypa saj një cigare s'bahet nami. Pa i s'bohet, po. Tërkes që ja lypa. Jo, më po ka mën sa dush. e din. Po e di, më po dhe më ja lypa saj një cigare s'po bahet nami. Kuj një lyp? Nitës ja lypa një cigare. A, një qa? Po thot s'keni nevojë më ja lypa ti asaj se kam unë. O, jo, jo, thash në shqiptar kesh ma lyp mu, veç No. nëse nuk O, i di. Ku keq më re? Jo, unë s'e di A ta s'ki lyp. cigare ti ma? E të zesa s'kam. Po, unë më Ju pa që të bëmë. S'ka lidhe. Për sa të ha. Një të skur pi thot dikush, a më jep një dorë se ta dho një zezë, pi vjen mërzi. Po, e Po do po. jap një, çaj ta jap një të parë për shembull, shkem det. Po qa është ajo? Unë me te zena dhe jam ty ndru. Kur të O, jo, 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 e ka ata që s'dëni ta jap nëse ka, s'ki nevojë mja kthy. Po s'po Ah. lë budalliqe. Çaj të fol budalliqe. Çfarë fol të fol budalliqe. A më jashtë? Çfarë dite është pas zot, mos. Dita është, po nuk... A bishë pjesë ëngra? S'kam apetit. Unë... Do të shtrihem kështu. Çfarë ndodhi? Djoli... Që keni ba këtë pjesën e përzimit, unë me dosh me vlla përzim ku dua. Mua merr mendjen që veç. Është një pyetje apo ta. Dana që kemi në pak. Unë e punës. Prej ku datën la mëndëri që këta? E për shtë edhe mirë që shtë? Jo, valla, që shtë edhe jam pak pa me me me. Që është pak më spec. Se mund. Që kjo është efekti i vudus, besam. Qa pa të në? Deshtë në thonë disa. Hapni... Po një jetë që është. E kaloj poshtë në ujë. Ku? Ja, se kuptova. Vetëm ruju. Shumë duke çudi. Arret. Se mos dalin pa Po, no, ti duhet parashikueshme ta hapë nivelet e verën, djegjes. Rajoni i fundit. Ane, a bare zot inshallah, se ta uroj të mirë valla, du shumë. Nga të mirë një uroj se cili do dhunë. Faleminderit shumë, bro. Edhe unë. E s'po më në hoton supën. Edhe super. Jo, faleminderit. Stop, teze, mos e qa, mos e qa. Mos e qa. Mirë je Limi? Po. Top form, ine. Sa mirë po të që kjo për mi për sytë. Qe, qe. Ama dhe Edi ka përdor. Feeling like Arab. Edhe Edi ka përdor këto. Nuk e di. Po përdor. Se e bën qefin aty. Ka s'të vjen keq? Që ka përdor Edi? Ka. Këtë. Ai ka përdor gjëra tjera? Po. E s'po na vje keq. Jo e thash, vetëm po them, nështë. Maje, maje. e, Sa bukur je vesh sot bia. Po i pëlqen ka të futet me një thes. Po jo, jo, s'tu, s'tu. Jo, po- jo po tut në këto Po i pëlqen ka të futet me një thes. Alba të bëfë mirë. Ciccio bello, Faleminderit, Klod. alla bue. Bo, lete! Oh, Ciccio bello, l'ho avuto. O, e po mshere, mbyllë derën, lutem, mbyllë derën. Pse mbyllën perdet? Ka diçka. Dikush. A ka dikush jashtë? Krejt. Tonë. S'ka në formën e? Jo, ma dikush. qualcuno No, no, ka. qeti, qeti, se e kapin emocionet. Ciccio bello, alla bue. A në qelja, qelja, qelja derën nëse janë jashtë. Ju kanë me ardhë. Po jo me lapse s'kam thonë me himren. Shko po bëjmë e garë me neve. E garë. La bubu. Ky është marakli, ky është... Ky nuk gije dërzhavën, e shtetin. Na shumë mendoni jo. Ma, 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 pash do ta e sa ire bën, iku, iku. A e bën magji, iku, magji, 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 stak Mos, po. mos. Ma, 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 bia, të lutem, Don't ma, play ma, po tut në unë, stak Qa furla, ke, qa iku, ke, iku. qa është stafirullah? Jo, jo, iku, iku. Jam me, qa ke? Iku, iku, iku. Alo, e, Jo, alo, jo, jo. e, alo. Qa stafirullah, kam ropa. Kam ropa. Jo, pa e bu, bu, po, në- po, iku. Vodo, që është ajo? Qa vudu? Që është Pse? ajo? Qa, qa kemi këtë gjykimi? Po, po, tut në pash, tut. Puq, Ma, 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 ma. Hajde, puq. Aty e ta fut kot te lab. Hajde, puq. Ama kjo është në dhunë. Bia, kjo s'është mirë, Bia. Që? Puq. Bravo. Hajde, Po la s'më bu. qesh mu Po, fytyrë. hosha buzën. Shka shife Po, punën hosha tënde, jetën buzën. tënde. Jo më qesh Qa mua kesh ti fytyrë. kukull? Po, të ti ki bo ato, tik, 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 tut në. Na bë si Pse gjykimi interesant. për mu në isha boj shaka, qa ke? Pas du ato, tut, tut në, pasha zotë. Mos. Qa ke? Nuk se di çka ka ai, vetëm shef dhe vetëm qesh. Në, po. Se shofe jetën e vet. He Mos had u merr me something mu. with me. Qesh? Nga ngacmon, qesh ikën. Mos më qesh, mër, mos më ngacmo, shife jetën tënde, mos na bë si interesant Si këtu. ngacmo? Bravo, fiks, bravo. Se i Me dan. shikime, me qeshme, me shprehje, me Alba. llafe, me gjëra. Mos na bëj këtu si interesant. Shko shife femrën që je duke u puthë dhe duke u lëpi. Jo duke më pa mu, duke qesh, duke u ngacmu. Hajtë se e din ai shumë mirë ça mendimesh kam mendje. Ma lexon trurin. O, Atë ja them jau mbas hangsha shpine unë, dhe para jau shpine hangsha dhe sipër trunin kokës edhe dhe poshtë historinë që kokës. keni. Trunin edhe historinë që keni, jau hangsha krejt. Unë s'e di ça ka që ngacmohet tani. Që më shef edhe që më qesh. Ai e din që s'e kam të lehtë. Ça është duke bë? Po i duke po i bëhet qejfi që po më bën mua kështu. Ça ke bë këtu? Jam djeg. Kur më ra? Me atë të flokëve. Kur? Ora, ka ndonjë gjë interesante ky të më bëjë mua kështu? Jo, s'ka. Po pse është duke e bërë? Se don ndoshta la. Po në rast se më don ai nuk bën ata gjëra që ka bërë me dolqen. Po ka qef me dy dysha. Jo, s'ka lidhje. Po dhe Fare. Jo, ai e din që unë s'i toleroj këta gjëra. Ka qef treshe, katërshe, peshe. Jo, fare, ai e din. Nuk futem unë me një thes me femrat e tjera. Ashtu, a? Edhe nuk e di pse më trajtoi këtu sikur jam me një thes me femrat e tjera që i ka pas. Kurse kena qenë vetë të dy bashkë, ka thënë si më bën ti mua të ndihem, kam vite që s'ndihem kështu me një femër. A t'i bi unë burrat me pleqinu këtë punë? Hm? A t'i thras burrat me pleqinu këtë Po, punë? për zotin. Me pleqinu, qysh po thojnë burrat? Konferencë me burrat. Po de, ça po thu? A pe thirrim? Kë? Burrat e, me pleqinu punë, këtë punë. Jo, vëllai, po vazhdoj kështu, unë nuk do rri urt, për zotin. Po pse rrin urt? Po unë budalle më duket. Pse budalle je? Po e respektoj atë. Pse respekton? Budalle. Pse budalle je? Të respektoj marrëdhënien të dy bashkë që kena pas. Pse dikush nuk të respekton? Po ça do thotë ajo, ai edhe në xhakuzi kur rrinte dje, hidhte shikimin edhe qeshte. Mos vallë kur ka hi limi edhe kine edhe ti mrenda diçka. Hm? Kur ka hi limi brëm, edhe ti hine mrenda diçka mos rradha. Ku mbrëm? Brëm. Mhm. Kur ne ishim gjithë jashtë. Po. Hini limi jashtë, brenda dhe ti hine. Mos vallë.